Menaxhimi i punëve të shtëpisë viteve të fundit ka ndryshuar rrënjësisht. Tashmë një numër i konsiderueshëm familjesh angazhojnë punëtorë e punëtore me pagesë që kujdesen kohë pas kohë apo edhe rregullisht për higjienën e shtëpisë. Ka kompani të veçanta që merren me këtë punë, duke shndruar këtë në biznes dhe të njëjtët kujdesen që punëtorët ti zgjedhin e ti testojnë. Qëllimi është që të binden se pos pastrimit këto punëtore nuk do të prekin asgjë. E dikush angazhon edhe persona privat në mirëbesim dhe kjo shpesh edhe ju kushton shumë. I tillë është rast i fundit për të cilin raporton policia. Bëhet fjalë për banorën nga Toplica, i cili ka denoncuar dy persona që kanë pastruar në shtëpinë e tij, por njëkohësisht edhe kanë shfrytzuar rastin për të kryer vjedhje. Fatmirësisht, reagimi në kohë i policisë ka bërë që gjësendet e vjedhura të gjenden dhe t'i kthehen pronarit, ndërsa persona që kanë kryer vjedhje të sanksionohen konform ligjit. Djenurën 12 dhe 22, zyrtarët policor të sektorit të punve të brendshmet e tovë kanë privuar nga lirje personat bësë 20 vjeqë dhe 37 vjeqaren me inicialet ZS që të dy nga negotine e pologut, të cilët para prakisht ishin denoncuar nga 35 vjeqari banorit të oplicës se kanë kryer një vjedhje në shtëpin e tyre familjare në të cilën kanë qenë të angazhuar për pastrimin dhe e ambjenteve të brendshme. Te ka ta janë gjetur gjësendet e vjedhura dhe të njejta të jo janë këthyër pronarve. Thuet në njoftimin e policis nga ku theksojnë se pas dokumentimit të plotë të rastit, kunder dy personave të lartë për mendur do të përgatiten para shtresat për kace. Në ndërkon nga ky nivel për sërisin apelin që pronarët e shtëpive apo bizneseve të ndryshme të bëjnë kujtese kësgjedhim për të angazhuar për pastrim. Njerëzit që nuk rezistojnë do të pavjedhur nuk mund të bëjnë këtë pun, andaj më së miri është të angazhojnë kompani për kace, të cilat edhe nëse ndodhë diqka, bajnë përgjesi për të kompezuar dëmin e shkaktuar.